تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هجيت لفدي أتكون رضم الله أعطى لفدرهم دش بهم لفدي برتي كرقم ديم ذا برتي كرقم فاليا كرقم برويت أتك الله هنگا كيشي أبيت السون ذنگا تشي أتبه بابتونا كرق زن الله نكا كوشي دفيون ذكا دفيون الله نكا كوشي الزن دشموي سنكا تدروار تدريت بروش الله وطنيا إتلي نكا أرتاك ذا نكا ريفال dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je gjithdituri i urtë. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë që në sjellë dobin dunja dhe në ahiret. Vazhdojmë me librin Al-Adabul Mufrad të autorit Imam Ebu Abdillah Muhammed Ibn Ismail Al-Bukhari, i cili ka lindur në vitin 194 dhe ka vdekur në vitin 256 të Hijretit. Allahu e mësiroft ata dhe të gjithë djetarët e Islamit, në mësiroft ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Kemi arritur të hadithi numër 101, dhe më të 100 hadithet i kemi mbaru, kuptohet jo të gjitha me radhë, dhe të marim vetëm hadithet sahiha, për cilat ka gjyku Sheikh El Albani, se janë sahih, dhe dhe të të kemi mbaru me temat që kanë bëjnë me familjen, me respektin ndaj prindërve, pastaj mëshirën ndaj fëmijëve, edhe mbajtja e lidhjeve familjare, lidhja me të afërmit të kështu me radhë. Tani dalim në një temë tjetër, që është ngjashme me ato të kaluarët, në temën që është porosia për mirësjellje me fëmijën, me komshin. Ka thënë Imam Bukhari rahimahullah, babu al-wasaya bil-jar. Domethën ose babu al-wasati bil-jar. Domethën pra kjo temë që ka të bëjë me porosin për fëmijën. Ka thënë Imam Bukhari rahimahullah, hadathana Ismail ibn Abi Uwais, qala hadathani Malik an Yahya ibn Sa'id, qala أخبرني أبو بكر بن محمد عن عمره عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. ده مثلاً ما كنت زنجيري من بخاري ترانسمتون غا عائشة رضي الله عنها أثيلا ترغون سكاثون بن عمري صلى الله عليه وسلم، ما زال جبريل عليه الصلاة والسلام يوصيني بالجاري حتى ظننت أنه سيورثه. فات جبريلي عليه السلام vazhdimisht më ka porositur për fëmijën, ta që mendova se do të bëjt trashëgimtar. Dëmë thonë, mendova se do tjetë edhe fëmijën një prej trashëgimtarve të pasurisë. Pas ta ka thonë, wa an Ebi Shurejh al-Khuzai, anin Nebi sallallahu aleyhi wa sallam e kal, pra gjithashtu këtë hadith nga Ebu Shurejh al-Khuzai, thëtë se ka thonë për nga Meri sallallahu aleyhi wa sallam, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. كوش بسن الله عند ديتنا جكيمت لتسيلت مير أو سلتي باي مير أو سلتي يتبع مير سنداي فشيني تتي. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفة. هذا كوش بسن الله عند ديتنا جكيمت لتان دروي مسافير. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. dhe kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, letë flasë e mirë ose letë heshtë.
Pra në këta dy hadithe, gjithashtu bëhet fjalë për disa regula madhështore të moralit islam edhe etikat larta dhe sillje fisnike për cilat na urdhron Allahu subhanahu wa ta'ala dhe na ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këta hadithe do të thonë flitet për borxhin ose obligimin që ka muslimani ndaj fqinjit të vet. Dhe borxhi ndaj fqinjit ose obligimi ndaj fqinjit është obligim i madh. Edhe ka në hadithe të shumta si do ta shohim në këto tema. Dhe Allah subhanahu wa taala ka porositur, ka urdhëruar do thot për fqinjin në Kur'an, wal jari al-junubi wal jari bil, do të thon ka thënë Allahu i lartësuar, pra na ka urdhëruar që të sillemi mirë për fqinjin e largët dhe fqinjin e afërt. Do të thon për atë që është afërt ose në krah, edhe atë që është larg, gjithashtu, do të thon për ata që janë fqinj, Allahu na ka urdhëruar që të jemi me sjellje të mirë. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në shumë hadithe. Edhe një prej këtyre haditheve është ky, ku ka thënë që Xhibrili alayhiselam vazhdimisht më ka porositur për mirësjellje dhe bamirësi ndaj fqinjit, saqë mendova se dhe fqinji do të jetë një prej trashëgimtarëve, do të jetë që trashëgon një pjesë të pasurisë. Aq shumë i ka folur Xhibrili alayhiselam për rëndësinë e fqinjit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe fqinji, si që përmendin djetart, dhe më thonë mund tjetë një prej tri lojeve. Më thonë djetart e përmendin në bas të analizës ose përmbledhjes dituris në këtë temë, që fqinji mund të ketë tri kategori, dhe thotë. Me gjithë se transmitohet edhe hadith me këtë kuptim, mirë pa hadithi nuk është i sakt, por djetart thonë se kjo është realitetin, pra nëse i shikon fqinjit, mund të jetë fqinji që është musliman dhe i afërt, prej familjes ose farefisit afërt, dhe mund të jetë musliman që nuk është i afërt, dhe mund të jetë vetëm fqi, mos jetë as musliman. Edhe sipas kësaj, do të thotë edhe haku ndaj fqinjit është në tri kategori. Kuptohet se ai që është i afërt, do thot prej familjes, ose dhe me kafërsia, si që folëm që lidhja me dikën që është përmes njërit prej prindrëve, përmes babajt ose përmes nanës. Më thanë logaritët i afërt, dhe se cili njëri me cilën lidh dhe të djaku përmes babës ose përmes nanës, është i afërt. Edhe për borxhet ose obligimet ndaj këtyre, pra folëm shumë në mësimet e kaluara, edhe nëse është ky i afërt edhe fqi, më thëmë tani shtohet edhe kjo e drejta tjetër, që është këtu në këto tema, edhe në qëfë se është musliman, kuptohet kjo është haku i tretë, ose obligimi i tretë, apo, si me thëmë, trefishi, ajo niveli i tret më i madh, do të thënë i obligimit ndaj atij personi, sepse në përgjithësi muslimani ndaj muslimanit ka obligime. Në përgjithësi, a është i afërt ose është i fqinj, ose është i largët apo do thotë ndaj secilit musliman njeriu ka obligime, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el muslimu akhul muslim. Më thënë muslimani është vla i muslimanit. La javdhlimuhu, wala jahkiruhu, wala jahdhuluhu. Pra muslimani është vla i muslimanit. Dhe muslimani nuk i bën padrejtësi muslimanit, pra nuk lejo t'i bëj padrejtësi. Ose nuk është në diapazonin e veprimit muslimanit që t'i bëj padrejtësi muslimanit. Edhe nuk e nënçmon dhe nuk e zhgjenjen, ose nuk e lën bartë. Dhe ka thënë kullu l-muslimi ale l-muslimi haramun, demuhu, wa maluhu, wa irduhu. Se cili musliman,
ndaj secilit musliman është haram, dhe më thënë, gjaku i ti dhe pasuria ti dhe deri i ti. Dhe më thënë, për secilin musliman, pasuria ndë një muslimanit tjetër është haram, përvec se kuraj e jep me knatësi dhe pajtim. Dhe më thënë, qoftë ajo për mes tregtis, ose shërbimeve, ose me dhurat e kështu me radhë, ose sadaka, dhe më thënë, vetëm me rrugët me cilat i ka leju shëriati. Për ndryshe, pasuria e një muslimani tjetër është haram, totalisht. Edhe haram është nderi i ti, gjithashtu, edhe haram është gjaku i ti, ose jeta i ti, është haram për së cilin musliman. Dhe më thënë, në përgjithsi, njeriu ka obligime ndaj muslimanit në përgjithsi. Dhe pastaj nësaj musliman është i afërt prej familjes, obligimi dyfishohet. Dhe në qëfë se ky person është edhe fqinj në banim, atëherë obligimi trefishohet, batë, do më thënë, më i mavë. Edhe për fqinjin, do thëtë ndaj fqinjit në përgjithsi ka, ndaj fqinjit musliman ka plus obligim, dhe ndaj fqinjit musliman të afërt ka më shumë obligim. Edhe kjo fjale për nga merit sallallahu aleyhi wa sallem, është fjale me kuptim madhështor, do thëtë, që nënkupton se fqinjin duhet me logaritë si antari familjes me qenë, të më thënë përka bëmirësia dhe kujdesi për ta, vetë zdalimi është që fqinjin nuk e trashikon fqinjin, të më thënë trashikon vlaj, trashikojnë edhe më të largët, do të thëtë prej familjarve, fqinjin nuk trashikon, mirë po për ndryse obligimet ndaj fqinjit janë pothuajse si obligimet ndaj familjarve. Dhe pastaj në këtë hadith përfitojmë, do më thënë, pra prej këti hadithi, konkluzat, është përfitimi parë se kujdesi për fqinjin është pjesë e përsosmërisë imanit, ose plotësimit të imanit. Edhe duke dhe më thënë, ku shijet imani i njeriut, që e zbaton, e qonë ven, ose e plotëson porosin që ka ardhë në shëriat. Porosia që i ka ardhë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe për nga meri sallallahu alaihi wasallam e ka transmitu për umetin. Edhe në këtë hadith, pra, shihet nga shpjegimi që e dham, direkt nga hadithi shihet se haku i koshis, ose haku i fqinjit, është hak shumë i madhë. Dhe në hadithin tjetër që e lexuam është që transmetohet nga Ebu Shurajh el-Khuzai el-Adawi el-Ka'bi, i cili është prej arabëve të Hijazit, edhe ka mendime ndryshme për emrin e tij. Do të thënë kunja e tij është Ebu Shurajh, me këtë është i njohur, por ka mendime ndryshme të dietarë se cili është emri i tij. Dhe mendimi më i njohur është se ka pas emrin Khuwaylid ibn Amr. Dhe ka pranu islamin në vitin e qlirimit të Mekkes. Ka shoqëru për nga merin sallallahu aleyhi wasallem, pra është prej sahabeve, radhiallahu anhu. Dhe ka vdekur në vitin 68 në Medine. Në këtë hadith, shohim tri porosi madhështore, që lidhen me imanin. Dhe këto janë çështje, prandaj mund të shihni se dietarët këto disa temat moralit dhe sjelljes i kanë përmendur në librat e akides, dhe në të veçorit e lësune vë gjemaë. Keni pa edhe librin që e shpjegoj Hoxha Semir, keni pa sigurisht në fund që ka disa karakteristika dhe veçorit e ehlusuna vel gjema, dhe më thënë që është sjellja e mirë edhe stolisja me moral të lartë, sepse pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka pas moral të lartë, edhe pasuesi i pejgamberit sallallahu alejhi vesellem duhet ta ketë atë moral, edhe të ecë sipas rrugës pejgamberit sallallahu alejhi vesellem në secilin aspekt të fejs. Pra hynin në islam plotësisht, komplet, jo vetëm një pjesë. Më thënë, nuk merë të akidja nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kurse morali nga tjetër kush, më thënë. Ose fiku edhe veprat
nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për besimi me marr prej tjetër kund ose moralin prej e kështu me radhë do thotë feja duhet merret komplet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Kurani dhe Suneti dhe kuptohet praktikohet edhe komentohet sipas shpjegimit që kanë dhënë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe radhiyallahu anhum dhe këtu pra ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit do të thonë kush e ka akiden e sakt në besimin në Allahun me tauhid rububia uluhia asma wa sifat edhe çështje të tjera të besimit edhe beson në ditën e gjykimit se do të ringjallet sipas besimit të ehlusun wal jamaa beson jetën e varrit beson në ringjallje beson në mizan beson në sirat në xhenet xhehenem e kështu me radh pra kush beson kush e ka këtë akide të pastër që beson në Allahun dhe ditën e gjykimit ka thonë فليحسن الى جاره do të thonë le të sillet mirë ose le të jetë bamirës ndaj fëmijës të tij edhe ka thonë men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu edhe kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit le ta nderoj dhe le ta respektoj musafirin e tij pra le të jetë bamirës ndaj fëmijës duke e ndihmuar për atë që ka nevojë duke drejtu në udhën e drejtë, në fejnë e sakt, duke ndihmuar me dituri dhe mësim, edhe duke ndihmuar për nevojat përditshme, materiale që i ka, nëse ka, sa ka mundësi njeriu që të ndihmoj, qoftë me punë, me krah, si thuhet, qoftë me pasuri, qoftë me fjalë të mirë, dhe gjithashtu edhe musafirin, ai që vjen si musafir në shtëpi, muslimani ka obligim ndaj tij. Ai që hyn në shtëpi si musafir, si mik, do thotë ka muslimani obligime ndaj tij. Dhe obligimi është që ta strehoj, ta ti bëj kushte për pushim edhe gjum, edhe ushqim. Edhe më e vogla që është obligim është për një natë një ditë. Domethënë secili musliman e ka obligim që t'ja japë këtë është hak i musafirit. Më kanë një natë një ditë të mbaje në shtëpi ku mund t'aj të flej dhe të ushqehet. Dhe tjetra porosi e dobishme që është në këtë hadith, ka thënë, o men kane ju minu billahi wal jomil akhiri, felje kul khajran e u liasmut. Më thënë, kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, letë flasë e mirë, ose nëse nuk mund të flasë e mirë, të thotë, letë heshte. Pra, të folurit, goja, gjuha, dhe të është prej pjesve që ndikon më shumë ti në lumturin ose shkatrimin e njeriut. Dhe më thënë, gjuha është ajo që jep më shumë ti mundësi njeriut për gjennet, ose e ngarkon më shumë ti për në gjehennem, Allah në rujtë. Se, dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka porosit shumë disa prej sahabëve kur kanë thënë më porosit ka thënë ruaje këtë gjuhën. Do thotë ka thënë Muadhi radhiyallahu anhu a merrim në përgjithësi edhe për atë që flasim? Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam a ka diçka që i hedh njerëzit me fytyrë në xhehenem ose në qafë, domethënë në xhehenem? A ka diçka më shumë se sa ajo që korr gjuha e tyre. Edhe gjuha është pjesë shumë e rrezikshme. Do të thonë ky organ si thuhet pa eshtra, edhe i lehtë për ta kontrolluar, mirëpo shumë i vështirë për ta kontrolluar. Do të thonë është organ që lehtë mund ta dirigjojë njeriu, mirëpo shumë vështirë e mban ashtu si duhet. Kurse Allahu subhanahu wa taala ka thënë ma jelfidhu min kaulin illa ledejhi rakibun atid dhe më thënë zdo fjallë që flet njeriu mbi ta ka shënues preciz mbi këqyres dhe më thënë që shënon zdo gja dhe në ka përësit për nga meri sallallahu në sëmë që të flasim mirë dhe më thënë qka është me fol mirë me përmendë Allahun subhanahu wa ta'ala me lezu Kuran dhe Kurani është dhikri ma i madhë me po dhikër, dua, me urdhrimi për të mirë, ndalimin nga e keqja, orientimi ati që nuk di,
do të thotë me përhap diturinë sakt, do të thonë gjitha këto janë prej fjalëve të mira, por në qofë se njeriu nuk ka mundësi të bëjë këto, ose nëse lodhet, do të thonë nga kjo, atëherë heshtja është më e mirë. Pra, këto vepra janë ato veprat e mira që mbeten të përhershme. Gjithëherë ajo vepër mbetet, ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wal baqiyatu s-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala." Do të thonë ato veprat e përhershme që mbeten çdo herë. Do të thonë pasuria e dunjas zhduket. Edhe siç thuhet pasuria edhe malli edhe fëmijët edhe njerëzit përcjellin deri te varri, edhe kthehen, kurse në varr mbetet me ty vetëm vepra. Mbeten vetëm veprat. Edhe dhikri, leximi i Kuranit, pra leximi i Kuranit që ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, se cila shkronj është ka 10 shpërblime, ose mund të ketë deri në 700 shpërblime, ose sado Allahu subhanahu wa taala. Se cila shkronj, domethënë ka thënë jo Elif Lam Mim një shkronjë, pra mos kuptohet dikush me fjalën shkronjë harf, do të thotë në gjuhën arabe, se është për qëllim një fjalë ose një ajet, por se cila shkronjë, Elif një shkronjë, Lam një shkronjë, Mim një shkronjë, edhe se cila prej tyre ka nga 10 shpërblime ose më shumë, derisa do Allahu, se dhunti Allahut është e gjerë dhe e pafundme. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kush thot subhanallah 100 herë para lindjes diellit dhe para perëndimit të diellit, është ka arritur domethënë shpërblim më të mirë se sa të prej 100 deve kurban. Edhe kush thot elhamdulillah 100 herë para lindjes diellit dhe para perëndimit të tij, është më mirë për të se sa t'i japë 100 kuaj në rrugën e Allahut. Dhe kush thot Allahu Ekber 100 herë para lindjes diellit dhe para perëndimit të tij, është më mirë se sa të liroj 100 robër. Dhe kush thot la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 herë para lindjes diellit dhe para perëndimit, nuk ka askush nuk ka bër vepër më të mirë dhe nuk vjen ditën e gjykimit me vepër më të mirë se ai. Përveç dikujt që e ka thënë këtë dhe ka bërë më shumë, do të thonë ka bërë edhe dhikr tjetër ose vepra të tjera. Kjo është vepra më e mirë. Kështu me radhë, do të thonë gjitha këto fitime i fiton njeriu me përmendjen e Allahut, do të thonë përmes lëvizjes së gjuhës, ose urdhron për të mira, ose ndalon nga të këqijat, ose ja mëson të mirën dikujt, ose orienton dikën që është i humbur, ose i sqaron dikujt që është i hutuar. Këto janë, ose urdhron për pajtim, ose urdhron për sadaka, nxit për vepra të mira, do të thonë, këto janë vepra të mira që mbeten për gjithmonë edhe dalin ditën e gjykimit. Përndryshe, nëse nuk ka mundësi njeriu t'i bëjë këto, atëherë më e mira për të është heshte. Përndryshe me folë keq, atëherë ngarkohet shumë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, shpesh herë njeriu flet një fjalë që nuk i kushton rëndësi, edhe ajo fjalë është në knatësinë e Allahut, do të thonë nuk e llogaritat shumë të madhe, mirëpo ajo është prej knatësisë Allahut dhe për ta ngrihet në xhehenem, ngrihet në xhenet 70 vjet, edhe shpesh herë njeriu thot një fjalë që nuk i kushton shumë rëndësi dhe ajo fjalë është në zemrimin e Allahut dhe për shkak të saj thellohet në xhehenem 70 vjet. Prandaj, pra si është në hadithin që e përmendëm, a ka diçka që i hedhë për fytyre në zjarë njerëzit më shumë se sa ajo që korë gjuha. Prandaj, do thotë në këtë hadith, ka porosit për nga meri sërë Allahun e sëmë, pra kush beson në Allahun dhe ditën e gjykimit, letë flasë e mirë ose letë heshte. Në këtë hadith, pra ka vlera, përmendet pra vlera e bujarisë dhe lëvdohet bujaria. Do më thënë, vëmirësia ndaj fqinjit, nderimi i musafirit. Edhe, si që kanë thënë, për musafirin nuk ka teprim, thuhet. Pra nuk ka ndonjë nderim ose respekt që ja bën musafirit, që mund të hyjë në temën e teprimit,
të ndalum, do thotë, që është haram. Do thotë, lëvdohet bujaria dhe sjellja e mirë dhe bamirësia ndaj fqinjit dhe musafirit. Porosia, do më thonë, është për nderimin dhe respektin ndaj musafirit dhe fqinjit. Gjithashtu, vlera e heshtjes. Do më thonë, heshtja është moral i bukur dhe, si që kanë thonë, heshtja e zbukuron të diturin dhe e mbulon ignorantin. Se kur të hape gojën ignoranti, atëre demaskohet dhe zbulohet. Gjithashtu, në këtë hadith e shohim se lidhen fjalë dhe veprat e dukshme me imanin. Do thot, fjalë dhe veprat e dukshme janë prej imanit, që është akidja e hlesune wal gjemaa. Dhe nga ky hadith kuptohet e kundërta, se sjellja e keqe me fqinjin, sjellja e keqe ndaj fqinjit, ose shqetësimi edhe bërja keq ndaj i fqinjit, edhe mos respektimi ose mos nderimi i musafirit, çka janë? Janë të kundërtën e imanit, do thotë janë prej dobësisë imanit. Janë prej dobësisë ose mangësisë imanit, ose zgjatja e gjuhës në haram, më thënë, ajo që është haram, ose ajo që është e padobishme, ose me hinë tema të cilat nuk janë përgjithsinë tënde dhe në kompetencën tënde, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, min husni islami al-mar i tërkuhu ma la ja'ni, të më thënë, islami mirë, pra islami i plotë dhe imani i plotë i njeriu, të është që mos merret me ato që nuk janë kompetenca e ti, ose nuk janë fushveprimi i ti. Dhe të ka tjetër kusht që merret me çështjet e sqarimit të halalit dhe haramit, do thotë për çështjet komplikuara ose për fetva ose për çështjet fitneve. Do të thonë ato çështje që kanë komplikim, ata janë në përgjithësinë e dietarëve. Kurse njeriu është më mirë me hesht në ato tema, edhe në çështjet e sigurisë dhe luftës. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Lamma ja'ahum amrun min al-amni wal-khawfi adha'u bih." Do thotë kur i vjen një temë që ka të bëjë me sigurinë dhe luftën, ata më një herë e përhapin edhe flasin, pa u verifiku, pa e shiku, pa analizu, për, thotë Allahu, nëse i këshin këthy tek pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe te paria e tyre, do të thonë te njerëzit që kanë dituri dhe kuptim, ata që janë të thelluar në dituri, do thotë do ta kishin kuptu se cila është e përshtatshme të shpërndahet dhe cila është mos shpërndahet prej lajmeve. Pra, kjo është një ajet shumë i rëndësishëm për temat shumëta në të cilat në ndodhin ne, se në qofë se kemi parasysh dhe herë këta ajet, kur ndodhë diçka dhe një muhabet, dhe një tem e rënd ose e nxehtë, si thojnë disa si metalje, me nënçmim, nëse çdo herë i kthehemi atyre që janë të thellum dituri, që kanë përvojë, kanë kuptim, kanë mençuri, ata do ta dinë se çka është për t'u përmendur e për t'u përhapur, edhe atëherë nuk ndodhin probleme. Si ka thënë Allahu në fund këtij ajeti, nëse nuk kishte qenë dhuntia e Allahut edhe mirësia e Allahut ndaj jush, ju do ta kishit ndjek shejtanin, përveç se pak prej jush. Domethënë, mos veprimi sipas këtij ajeti, që çështjet e mëdha mi kthy te njerëz të dijes dhe eksperiencës dhe takuas dhe mençuris, do të thënë nëse nuk veprohet sipas kësaj, do të thënë është pasimi i shejtanit, sepse shejtani ka qef që te muslimanët përhapen fjalët, do të thënë të bëhet fitne dhe të bëhet të lovi dhe të razira pa verifikim, pa mençuri, pa analizë. Pastaj vinë probleme të mëdha. Tjetra temë, thot Imam Bukhari, rahimahullah, babu haqqil jar. Dhe më thanë, kjo temë që të fletë për hakun e fqinjit. Ka thanë, haddethana Ahmed ibn Humeid, kal haddethana Muhammed ibn Fudail, an Muhammed ibn Sa'd, kal sami'tu eba dhabje, الكلالي كالكلاعي قال سمعت المقداد بن
أسود، مقداد بن الأسود رضي الله عنه. فما كنت زنجين قال مقداد بن أسود رضي الله عنه ثوت سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه عن الزنا. فبين عمري صلى الله عليه وسلم إذا قولي الله صلى الله عليه وسلم يقابيت شوكتتي بر زنان، قالوا حرام حرمه الله ورسوله. ذيان برجيجور صحابة زنايا است حرام لكان دلو الله ذي درقو أريتي. فقال كثن بن عمري صلى الله عليه وسلم لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. مثلا مباز زنا نيريو مذيد قرا أس ما ليت برتا سسا مباز زنا ما قروا نافتيني تتي. فاستثت وسألهم عن السرقة هذا كابيوت بر فيذين، قالوا حرام حرمها الله ورسوله. كان ثان صحابة حرام است فيذين هكان دلور الله ذي درقواري تي. كثان لأن يسرق من عشرة أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. ما فيذن يريو نغذيت شتبي أشت ما ليت سسا تفيذن غاشت بيا فتيني تتي. Dhe më thanë, edhe kjo hadith është i qartë për të tregu vlerën dhe pozitën e madhe të fqinjit. Si hadithet e më parshme, tregon porosi për bamirësin dhe fqinjit dhe ruajtje të fqinjit. Dhe më thanë, tjaruash pasurin e ti, tjaruash nderin, se dhe e kundërta e kësaj, mos ruajtja ose shkelja e nderit dhe pasurisë të fqinjit, është prej mëkateve më të mëdha. Kemi fol në rast të tjera se mëkati i njëjt thënë të mëkatet e mëdha, edhe prej mëkatit njëjt ka mëkate që janë të mëdha edhe mund të jetë edhe mëkati vogël. Më thënë si që zinaja, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam inna allaha kataba ala ibni adama hadhahu min az-zina. Do thotë Allahu ja ka shkruajt birit Ademit hisën prej zinas. Adrak e dhalike la me hale, dëmë thënë dhe dhe ta ri këtë, dhe ta baje këtë zina, nuk ka rrugdalje. Ka thënë, fe zina l'ajni e nëdhar, dëmë thënë zina ja syrit është shikimi, wa zina l'lisani e l'mentik, edhe zina ja e gjuhës është folurit, fjala, dëmë thënë, wa nëfsu të menna wa të shtehi, edhe nëfsi kërkon ose ka ëndje, والفرج يصدق ذلك كله أو يكذبه. فاستاي أرغاني جينيتال افرتتون كتا أوسى افرفكون كت جيثن أوسى افرغنشترون دم ثانا كندرشترون دو ثات ستسيلي نيري كامون سي شوم لد دم ثان تبير اذن زنان شكيمت اذن زنان تفولوريت أوسى زنان دجيمت أوسى زنان بريكيس جيثا كتو يان زنان دم ثان سي تبريكت أوسى تشكيلت نديري që nuk është i lejuar me shëriat, me nikah. Dëmë thënë vetëm, lejohet vetëm me nikah, edhe me robri, si pas regullave që janë në shëriat. Dhe gjdo gjatë, dëmë thënë prekja, ose shikimi, ose dëgjimi, ose të folurit, dhe thëtë janë jo të lejuara si pas shëriatit, edhe janë pjesë zinas. Pastaj, këtë e vërteton me të vërtet, e ban zina organi gjenital ose e përgjinje shtron, të më thënë ruhet. Prandaj, kur bëhet fjalë, pra shikimi në një grua të huaj, është haram. Atëherë, do thotë, shikimi i gruas fqinjit, është edhe 10 herë më haram. Të më thënë, si pas këti hadithit, që pra 10 herë, me 10 gra, është më letë sësa me grua në fqinjit, ose të folurit me grua në fqinjit, ose me dëgju, ose me shiku me përvjedhje, dhe më thënë me shiku pambules, dhe të është 10 herë më keqë sësa dhe një grua tjetër. Edhe, ka thënë edhe përvjedhjen, pra të t'i vidhet fqinjit, është 10 herë më keqë sësa të vidhet dikun tjetër. Kjo nuk do të thotë që më mirë me vjedh dikun tjetër, ose me bazina dikun tjetër. Kuptohet se zinaja është haram edhe prej mëkateve më të mëdha. Do thotë zinaja si lloj i mëkatit, edhe vjedhja
janë nkryet katër mëkatet më të mëdha. Do të thënë kemi fol mund t'i ktheheni librit Smundja dhe Ilaçi. Dhe edhe këto vetë brenda kanë kategori. Do të thënë çdo lloj zinaje dhe zinaja e beqarit është prej mëkateve më të mëdha. Mirë po, zinaja e të martuarit është edhe më e rëndë. Ai që është martu, do të thënë një herë që ka pas mundësi të heqe atë nevoj natyrale, do të thënë përmes halalit, atëherë ai ka mëkatin edhe më të rëndë. Edhe pastaj, do të thënë nëse është si e shohim me grua ose vajzë të pamartume, është prej mëkateve më të mëdha. Mirë po nëse është me grua të martuar, dhe një burri tjetër musliman, është mëkati edhe shumë më i madh. Edhe nëse burri i saj është fqi, atëherë është mëkati edhe më i madh. Nëse është edhe më i afërt, kështu me radhë, do thotë duhet dihet se mëkatet si lloje janë të radhitura, edhe secili mëkat në vetvete ka kategori më të rënda edhe më të rënda. Prandaj, do të thënë në këtë kuptim është kjo, shpresojmë që të kuptohet saktë. Pra në këtë hadith shohim se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është ka zgjedhë, do të thënë, edukimin e umetit të tij, thot metoda të ndryshme, edhe mënyra të mësimit, si mësimdhënie, me kjo mënyra me pyetje, është prej mënyrave një prej mënyrave më efikase, do të thënë me pyet dëgjuesit që me fillu me mendu rreth asaj teme, pastaj me a dhënë përgjigjen dhe udhëzimin. Do të thënë është prej metodave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith gjithashtu është argument se barra mund të jetë ndryshme nga i njëjti mëkat. Do thënë siç tham, i njëjti mëkat, i njëjti lloj ose emërtim i mëkatit, mirë po barra prej tij varet nga vendi ose koha, ose personi me cilin bëhet, ose ashtë publik, ose mësheft, e kështu me radhë. Dëmë thënë, gjitha këto, rrethonat ndryshme e vështirësojnë më shumë mëkatin edhe e rëndojnë më shumë barën e mëkatit. Edhe kuptohet se kjo hadith është i qartë për hakun e madhë ndaj fqinjit. Pra si ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuk është wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ka thënë pasha Allahun nuk është musliman, ose nuk është besimtar, nuk është besimtar, nuk ka iman. Kanë thënë kush i dërgumi Allahut, ka thënë ai që prej të cilit fqinji vet nuk është i sigurt nga shqetësimet e tij. Do të thonë nëse i bën zhurmë fqinjit, ose i bën tym për shembull, ose i bën mbeturina kështu me radhë, kjo është në kundërshtim me imanin. E pra me ndonë nëse e shqetson dhe e sulmon ose e shkel në nderin e ti, ose pasurin e ti, ose Allah në rujt, dhe më thënë, jetën e ti. Dëshim se këto janë mëkate shumë të rënda. Pastaj, në temën tjetër, thot Imam Bukhari, babu jebda u bilgjar, dhe më thënë, që njeriu fillimisht, pra me të mirat e ti, duhet të filloj me fqinjin, dhe ka përmendur këtë hadith me transmitime të ndryshme. Thot, haddathana Muhammad ibn Minhal, qala haddathana Yazid ibn Zurayh, qala haddathana Umar ibn Muhammad an abihi an ibn Umar radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Pra me këtë zinxhir nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma thot se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Xhibrili alaihi salatu wassalam vazhdimisht më porositte për komshin, për fqinjin, saqë mendova se do ta bëj fqinjin trashëgimtar. Dhe thot wa an Abdullah ibn Amr annahu dhubihat lahu shatun faja'ala yaqulu li ghulamihi. Domethën është transmitu se Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma ka thirr një dele, do të thënë është thirr për të një dele, dhe ai ka thënë shërbëtorit të tij, ehdejta li jarina al-yahudi,
më thënë, ai dhurove prej këti mishit fqinjit ton jahudi, fqinjit tanë qifut, ehdejt e ligjerin e ljahudi, ai dhurove fqinjit tanë jahudi, edhe ka thonë, se mi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam i kul, ma zale Gjibrilu Jusini bilgjari hatta dhanentu ennehu se ju verrithuhu. Se ka thonë, unë kam dëgju të dërguarin Allahut sallallahu aleyhi wasallam duke thonë, Gjibrili vazhdimisht më porosit të për fqinjin sa që mendova se do të bëj trashëgimtar. Dhe thot, wa anna Amra ta haddethehu, dhe është transmitu se Amra, ka, radhiallahu anha, rahimah Allah, ka thonë, se ka dëgju Aishën radhiallahu anha, duke thonë, e kam dëgju për nga mirin sallallahu alaihi wasallam, të thotë, ma zale Gjibrilu Jusini bilgjari, hatta vanentu ennehu se ju erritu. Dhe thotë Gjibrili vazhdimisht më përësit të për fqinjin, sa që mendova se do të bëj trashëgimtar. Dhe më thonë, këta tre hadithe janë me kuptimin e njajt, ose me tekstin e njajt, mirë po nga sahabet të ndryshëm. E pam, më thonë, prej Abdullah ibn Omerit, radhiallahu anhuma, pastaj nga Abdullah ibn Amr. Se cili prej këtyre haditheve të regon pozitën e madhe që e ka obligimin ndaj fqinjit. Edhe është nxitje e madhe për ta ruajt fqinjin, për të qenë bamirës ndaj tij, duke ja ruajt nderin, edhe duke ja ruajtur, dhe më thënë, besnikërin ati. Edhe gjithashtu kjo të regon se ruajtja e fqinjit është pjesë e imanit. Këtër e hadithi dytë, hadithi Abdullah ibn Amr, radhiallahu anhuma, çka përfundohet, dhe më thënë, çka kanë zjerë djetartë prej këti hadithi, thëtë se lejohet me banu në qinësi me jahudi. Edhe, gjithashtu, të duhet bëmirësia ndaj fqinjit vazhdojnë edhe nëse fqinjit nuk është musliman. Edhe, tjetër do thotë se fqinjt duhet me mbajt lidhjen me fqinjin duke i dhënë dhurata, ko pas kohë, duke i dhuru diçka. Gjithashtu shihet se si është kujdes Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, do thotë ta ndjeke sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ta ndjeke porosinë e tij, ta zbatoj porosinë siç e ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjithë sahabët kanë qenë në këtë rrugë. Gjithashtu kanë përmendur se është më mirë të përdoren fjalë më të buta. Do të thënë në këtë rast është përdorur fjala gulam, që me përkthy do të thotë djalosh. I tha djaloshit të tij, por qëllimi është robit, skllavit që ka pas. Do të thënë nuk e ka qenë skllav, po me këtë emërtim më të lehtë, që nën kupton do të thotë të njëjtin kuptim, por që emërtimi është më i këndshëm. Pastaj, tema tjetër, thot Imam Bukhari, rahimahullah, babu jehdi ila aqrabihim baban. Do më thënë kjo temë që thot se jep dhurat ati që e ka fqinin që e ka derën ma afer. Ka thonë, haddethena Hajjaju ibn Minhal, kale haddethena Shu'ba, kale akhbarani Ebu Imran, kale sami'tu Talha, an Aishat radhiallahu anha, kalet, pra gjithashtu nga Aisha radhiallahu anha, tregon se ka thonë, kultu ja Rasulallah, inna li gjarajni, fe ila ejjihima uhdi, ka thonë, oj dërgumi Allahut, unë kam dy fqinj, cilit t'i abë dhurat, ka thonë, ila akrabihima minki beben, të më thonë, ati që është ma afer me derë, të më thonë, që ka derën ma afer derës tënde. Thot wa anha radhiyallahu anha wa an abiha qalat, pra gjithashtu transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe me babën e saj, ka thënë, oj dërgumi Allahut, kam dy fqinj, cilit t'i jap dhurat, gjithashtu ka thënë te i jap dhurat ati që ka derën ma afer. Do të thonë fqinji
Nuk është vetëm ai që e ka shtëpinë ngjitur me shtëpinë tënde. Është ka fqinjë edhe që janë më larg. Do ta lexojmë tani edhe fjalën e Hasan al-Basriut. Mirë po, kuptohet në secilën çështje, ai që është më i afërt, do të thonë obligimi ndaj tij është më i madh, edhe haku i tij është më i madh. Si folëm edhe te familjarët, edhe te prind, do të thonë secili që është më afër, obligimi ndaj tij është më i madh. Pra nuk kalohet te më i largti pa e kry obligimin ndaj tij që është më i afërt. Edhe këtu ai që ka derën e ka më afër derës shtëpisë tande, atëherë ai është më parësor që sillesh mirë me ta ose t'i japësh dhuratë kështu me radhë. Thot në prej dobive që nxirren nga ky hadith është, do thot sa më i afërt është fqinji, është më parësor për bamirësi dhe kujdes për ta. Këtu gjithashtu ky hadith është edukat që njeriu duhet të mundohet ta bëj veprën më të lartë, më të vlefshme, do thënë prej dy veprave të vlefshme, duhet të japë përparësi asaj që është më e vlefshme. Pastaj nëse e mbaron atë, do thënë vazhdon me tjerat. Edhe në këtë hadith, ky hadith është argument se ajo që merret parasysh është dera, jo muri. Ka mundësi një fqinë të ketë derën më afër, mirë po mund tjetë nga ana tjetër e rrugës, kurse një fqinë tjetër, të më thënë, këtu dyert janë shumë afër njëra tjetërës, kurse fqinë tjetër mund të ketë murin e përbashkët me ty, mirë po derën e ka shumë më largë. Dhe thëtë ajo që është që merret parasysh këtu, është afërsia e derës, jo afërsia e murit. Pse është përmend kjo? Thuhet që ai që ka derën më afër, në rast nevoje edhe thirrje, është i pari që përgjigjet, do të thonë te fqinjet. Për shembull, nëse ndodh një e keqe në shtëpi ose të hyn një kriminal ose të bie zjarri ose do të thonë fqinjet për këtë shkak janë që ta ndihmojnë njëri tjetrin dhe ta ruajnë, ta mbrojnë njëri tjetrin. Kuptohet se ai që ka derën më afër ka mundësi më shpejt të vijë te ti. Prandaj ai është më parësor që të kesh sjellje të mirë me ta. Dhe të marim edhe ose mjaftojmë me këto hadithe, inshallah vazhdojmë me hadithe tjera në takimet e radhës me lejen dhe me ndihmën e Allahut. E lusim Allahun që ta bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të na mësojë atë që na bën dobi dhe të na shtojë diturinë, dhe lusim Allahun ta përmirësojë gjendjen tonë tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.